prag epidemie në qytetin e Beratit. Vërshimi urave të zeza në rrugë po rrezikon seriozisht shëndetin e banorve. Ata shprehen se kjo situatë alarmante vazhdon prej muajsh dhe vjen si pasojë bllokimit të pusetave nga amortizimi dhe mungesa e investimeve në infrastrukturë prej 20 vitesh. Situata më problematike sipas tyre është në lagje më të madhe të qytetit 30 vjetori. Këto janë ure të zeza, ura fekale. Jemi mbytur me këto ujra të tuja. I lutëm i bashkisë kushdo të vejë dorë të kjo, se usumurëm, në usumurëm kalamajtë të tërë bashkë. Janë blokuar pusetat, janë tërë atë të blokuara. Mizeri e fare. Edhe di kur kaluam me fëmit në përpelgje. Po të se regulloj, nuk e di. Ndërkohë bashkia bën të ditur se rruga që tashmë është përfshirë nga vërshimi urave të zeza, do t'i nënshtrojë një ndërhyrje gjithë përfshirëse. Megjithatë, ky institucion nuk jep asnjë detaj se kur pritet të fillojnë këto punime.